Marine Le Pen liderer e parti së gjatë ekstreme fronti kombëtar i Francës, më nuk ka imunitet si së vendës kryesuese e Parlamentit Evropian dhe tash mund të ballafaqohet me akuzat për racizëm. Mbrëmë Parlamenti Evropian në Strasburg ka votuar për të rrëqen imunitetit të liderës Le Pen me kërkesë në një gjykatë në Lyon të Francës. Akuzat kundër saj janë bërë nga një asociacion antiracizmit pasi Le Pen i kishte përshkruar faljet e muslimanëve në rrugë si akt politik nga fundamentalistët dhe i kishte krahasuar ata me okupimin e Francës nga Gjermania naziste. Le Pen, babi së cilës Gjin Marje është themeluesi i partisë Fronti Kombëtar, dhe se ajo qëndron në komentet e saj dhe se është absolutisht e bindur se gjykata do të vendosë në favor të saj.